Ishte një vizite palajmëruar ajo që kryeministri i Kosovës Albin Kurti zhvilloi të mërkurën në komunat me shumicë serbe në veri të vendit, Mitrovicën e Veriut, Leposavicin, Zveçanin dhe Zubin Potokun. Qëllimi, siç tha, ishte të bisedonte me krerët lokal për përmirësimin e marrëdhënieve me qytetarët, pavarësisht përkatësisë së tyre etnike apo fetare. Urti tha se gjatë qëndrimit në Veri kishte vizituar edhe zonën në Banjsk, ku kishte rënë në prit Afrim Bunjaku, rreshteri policor i vrarë në atë sulm. Vizita e Kurtit në komunat veriore u raportua fillimisht nga lista serbe, partia më e madhe e serbëve në Kosovë, e cila gëzon mbështetjen e Beogradit. Në një deklaratë ajo tha se qëllimi i vizitës ishte destabilizimi situatës në terren dhe shkaktimi i tensioneve. Është më së qartë se me ardhin e tij ai donte të provokonte reagimin e popullit serb dhe të paraqitej si viktim për të fituar disa pikë politike apo vota për zgjedhjet e ardhshme. Por kryeministri i Kosovës theksoi se tendencat për destabilizimin e Kosovës vijnë nga ana tjetër, duke u referuar Serbisë. Gjithashtu drejtori i zyres për Kosovën në qeverinë serbe Petar Petković akuzoi Kurtin se synonte nxitjen e tensioneve të reja në veriun e vendit. Vetëm një ditë para vazhdimit të dialogut në Bruxelles. Kurti nuk ka çfarë të kërkoj në veri të Kosovës dhe në Metohis, ku nuk është i mirëpritur. Veprimi i Kurtit shkaktoi revolt dhe indignat e serbët, të cilët e shohin atë si një pushtues që i keqtrajton çdo ditë. Gjatë vizitës së tij në veri, Kurti vendosi lule edhe në pllakën përkujtimore të ish-policit të Kosovës Enver Zymberi në Zubin Potok, ku vra në vitin 2011 nga persona ende të pa identifikuar.